Bir me çapilin plak. Se u hje birë po m'ki kolegë. Po ne u bjerë se ketë kolegë të ndashëm i kam bjerë, a ke po. Veja, po një nëjësën. Po alo, e di shka po një. Zhago të shku ketë underline, am. Ashtë një muzike madhe ka një po m'dokët. Po Sale, Sale. Ka po bre? Shumë ka të nori, ha. Nolë dhviti tri me lënë qjelë, se një është ta hepo dollë të salja. Pa më falë e borë ka ndodhë, që a kime botës? Veq që tash me kënë të shpia, shtripë në këgër shpinës, me këshurë nëjtë se dhe dhviti tri e nëjtë sena. O më falë e borë, u me jetë që a kime botës. Po hajde më rëse kënën me dhe ka. Ke u pinin edhe pukin na nosh, na nosh. O, t'lum dëra, ferke! A pi këna në lajmë në edhe të një konë? O, pere citoj njën që atje më si o mikrofonin zid, lov, jem, avva. Ha?
50 sekonë në balë, a? Ja, valoj, balë, veç, unë ja knuva kongën ati që e ka arru qelë si në mrena.